Zëdhënës i kjeverisë grekisë Dimitris Zanakopullos ka thënë se për të gjitha që shqete hapura në kuadrë të bisedimeve për emrin, do të meren vesh ministrat e jashtëm Nikos Kodzijas dhe Nikola Dimitrov, Duku përgjigjur në pyetje në gazetarëve në konferencen e djeshme për shtyp në lidhje me tjendrimin e presidentit grek për ndryshimin e kushtetutës së Macironisë, Zana Kopulos tha se është i nevojshëm ndryshimi i emrit kushtetues, por edhe revizion eventual të kushtetutës për qështjet që përmbajnë i redentizëm duam emër të përshtatshëm që do të vlejë për përdorim të përgjithshëm, që të vlejë për të gjithë, para kusht është të ndryshohet emri kushtetues si fqiu tonë. Pa ndryshim të emrit kushtetues të fqiut, nuk mund të përmbushet ky para kusht, ka thënë Zanakopulos.